Mirë njohje të thellë dhe falënderime gjithë secilit protestues, nga i pari tek i fundit, për qytetarinë, për kulturën e lartë demokratike, për përgjegjësinë dhe vendosmërinë e treguar. Por deklarata e Lulzim Bashës një ditë pas protestës nuk ishte vetëm një deklaratë falënderimesh. Në daljen para medias, lideri i opozitës theksoi se protesta e tejtës nuk ishte vetëm për largimin e Lërmetës, por ajo përçoi mesazhin se kjo qeveri ka mbyllur ciklin pasi ka tradhtuar kontratën me zgjedhësit. E zoti Basha ka përmendur edhe një herë zgjedhjet e parakoshme. Prej dy vitesh, politika e tyre e lakut në fyt, e rripit që shtrëngohet për qytetarët, ka mbjell vetëm përkeqësim, papunësi, mjerim, munges besimi, varfri. E keqja ka mbritur në kock tek çdo familje, tek çdo vatra. Është e qartë se askush nuk mund të presë më ditën e votimit që të shkëpus kontratën me këta oligark besprerë me popullin. Largimi i tyre është thirrja, është rruga e daljes nga kriza. Ashtu si dhe gjatë protestës, Basha ka folur sërish për një ofertë të re që do të vijë nga opozita për qeverisjen e vendit.